Alhamdulillahi Rabbil Alamin wa usalli wa usallimu ala sayyidil anbiya'i wal mursalin wa ala alihi wa sahbihi wa tabi'ihi ajma'in wa man ittaba'a hudahum bi ihsanin ila yawmiddin. Allahumma inna nad'uka kama amartana fastajib Allahumma kama wa'adtana. Allahumma inna nas'aluka al-huda wat-tuqa wal-afafa wal-ghina. أما بعد يقول الله سبحانه وتعالى وقوله الحق بعد أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم إن الذين آمنوا وعملوا الصالحات كانت لهم جنات الفردوس نزلا خالدين فيها لا يبغون عنها حولا صدق الله العظيم. Të nderuar shikues të TV Artit, jemi sot në emisionin Xheneti Mëshira Allahut, në temat e zgjedhura për muajin e bekuar, muajin e Ramazanit, muaji i Ramazanit, muaji i devotshmërisë. Andaj do të flasim pak lidhje me temën e zgjedhur, pra Xheneti Mëshira Allahut. Kur themi Xheneti Mëshira Allahut, ka të bëjë në dy aspekte. E para, vetë krijimi i xhenetit nga Allahu Dhul Xhelal, pra nga mëshira e tij e paskajshme, pastaj hyrja në xhenet për besimtarët, edhe ajo është me mëshirën e Allahut. Allahu Dhul Xhelal ka kriju gjithësinë nga hiçi. Pastaj ka krijuar njeriu në fund që ai të jeton në këtë botë, por nuk e ka lënë jetën vetëm në këtë botë, në jetën fani, pra kalimtare, por ka bën që njeriu të ketë dhe jetën e amshushme, të paskajshme, e cila fitohet me besim dhe me punë të mira. Por xheneti nuk do të ishte e mundshme që të fitohet me punët tona, por me mëshirën e Allahut Dhul Xhelal. Allahu Dhul Xhelal me fuqinë e tij dhe me mëshirën e tij e ka kriju xhenetin dhe ka mund që ai të krijon njeriu për në këtë botë dhe në këtë botë të përfundon jeta e njeriu, ashtu siç përfundojnë jetët e gjallësave tjera. Mirë po njeriu e ka dalluar me jetë të amshushme. Pra i ka dalluar njeriu dhe xhinnat me një jetë tjetër e cila e ka emrin jeta e amshushme, pra jeta e ahiretit. Jeta në këtë botë quhet fani, kalimtare, ndërsa jeta në botën tjetër, në ahire, ajo është jeta ebedije, e pa fundshme. Pra vetë krijimi i xhenetit është nga mëshira Allahu Dhul Xhelal. Pastaj njeriu i ka dhënë mundësi që në këtë botë ai të punon, por me punën e tij dhe me besimin e tij dhe veprat e mira, ai do të fitojë kënaqësinë e Allahut Dhul Xhelal e jo vetë xhenetin. Ajetin që lexuam dhe shumë ajete tjera flasin se besimtarët dhe ata që bëjnë punë të mira meritojnë xhenetin. Por Allahu Dhul Xhelal këtë e ka bë për inkurajim, që ti si harriçon njerëzit që të bëjnë gara, wasari'u ila magfiratin min rabbikum wa jannatin arduha as-samawati wal ard. Allahu Dhul Xhelal thot garoni me punë të mira që ta fitoni xhenetin, ku vetëm gjerësia e tij është më tepër se qiejt edhe toka. Në një ajet tjetër kuranor thot: "Wa tilkumul jannatu allati urithumuha bima kuntum ta'malun." Kjo është xheneti të cilin e keni trashëguar ju me veprat e mirat juajat. Ajetin që prezentova në fillim, Allahu Dhul Xhelal thot: "Innal ladhina amanu", padyshim ata që Allahun e kanë besu dhe kushtet e besimit i kanë plotësu, e pastaj veprat mira, punë të mira kanë punu, kanat lahum jannatul firdausi nuzula. Vendbanimi i tyre do të jetë xheneti Firdaus.
Pastaj, la yabghuna anha hiwala, njerëzit kur do të futen në xhenetin Firdaus, nuk do të duan atë ta ndrojnë. Domethënë nuk do të kërkojnë vend më të bukur se xhenetul Firdaus. Nga se njeriu në dunjë mund të kese jetë të mirë, jetë komode, mirë, po kur të shef diçka më të mirë, lakmon atë. Shef diçka më të mirë, lakmon edhe më, dhe kështu gjithmonë lakmon në më të mirën. Ndërsa ai që do të futet në xhenetul Firdaus, ai më nuk do të ketë lakmi për më të mirë dhe për vend banim më të mirë, nga se nuk do të ketë vend banim më të mirë se sa xheneti, e sidomos xhenetul Firdaus. Për me kuptu se me veprat tona ne bëjmë razi, kënaqim Allahun dhul xhelal, e pastaj ai xhenetin na dhuron nga mirësia e tij dhe nga mëshira e tij. Pra, neve na duhet besim dhe vepra të mira që të jetë razi Allahu dhul xhelal, që të bëhemi për atyre që Allahu dhul xhelal thotë radiyallahu anhum wa radu an. Allahu është i kënaqur ndaj tyre dhe ata janë të kënaqur ndaj Allahut. Kjo bëhet me besim dhe vepra të mira. Pejgamberi sallallahu alaihi wasallam ka thonë: la yadkhulu ahadun al-jannata bi'amali. Askush nuk do të mujë të hyjë në xhennet me veprat e veta, me punët e veta. Nga se nuk mund ne të bëjmë punë me të cilat ta fitojmë xhenetin, nga se xheneti është shumë i shtrenjtë. Xheneti është dhunti e Allahut dhul xhelal që me veprat tona të dobta, apo edhe më shumë me punu, edhe më shumë me jetu, nuk mund të bëhet vepra jonë si vlerë, si çmim i xhenetit. Andaj pejgamberi sallallahu alaihi wasallam kur ka thonë se askush për juve nuk mund të hyjë në xhenet me veprat e veta, dikush tha: hatta anta ya Rasulullah, tha as ti ja Rasulullah, pra me veprat tua, që i dërguari sallallahu alaihi wasallam dihet se sa punë ka bën, sa ka sakrifiku, sa ka fliju për hir të Allahut dhul xhelal, sa namaz ka bën, sa agjërim ka agjëru, sa bujar ka qenë, sa shpirt mirë ka qenë. Megjithato, ju e dini se ai kur ka fal namaz natën, ka fal aq namaz sa që janë ënj këmbët nga namazi natës, edhe pse ai nuk ka pas mëkate. Allahu dhul xhelali ka thonë: li yaghfira lak Allahu ma taqaddama min dhanbika wa ma ta'akhkhar. Allahu ty ti ka fal të kaluarat, edhe nëse eventualisht bën ndonjë gabim e ke të falur, megjithato ai është fal natën saqë i janë ënjt këmbët nga qëndrimi në këmbë gjatë namazit të natës. Andaj ka qenë pak e paqartë për dikend kur kanë dëgjuar se pejgamberi sallallahu alaihi wasallam ka thonë askush nuk mund të hyjë në xhenet me veprat e veta. I than, as edhe ti ja Rasulullah, tha: wala ana, as un illa an yataghammadani Allahu bi rahmetin minhu. Unë shpresoj xhenetin nëse Allahu dhul xhelal më përfshin me mëshirën e tij dhe më mundson hyrjen në xhenet. Pra kjo ka qenë deklarata, dëshmia e pejgamberit sallallahu alaihi wasallam. Është realitet se xheneti është aq i shtrenjtë, aq i vlefshëm, saqë nuk mundet me punët tona, pasi që pejgamberi sallallahu alaihi wasallam kështu ka dëshmuar. Disa ulema kanë thonë këtë pejgamberi sallallahu alaihi wasallam e ka thonë nga modestia e tij, megjithato ai ka pas të garantuar xhenetin, po përsëri ka shpresuar në mëshirën e Allahut dhul xhelal. Por me dëshmu se me të vërtet me veprat besimtari nuk mund të arrijë me veprat e veta, nuk mund të arrijë pra ta fiton xhenetin, pejgamberi sallallahu alaihi wasallam na ka pru një shembull ku ka thonë: kana fi man kana rajulun qablakum. Këtë ka përmend shumë herë, në shumë raste ka thonë, ka qenë një njeri para jush. E këtu tash na sjell një shembull me një njeri që ka jetuar para ummeti Muhammed sallallahu alaihi wasallam, kur njerëzit kanë jetuar me 100 vite. Nuhi a.s. ka jetu 1750 vjet, 950 vjet vetëm dave ka bo, pra njerëzit kanë jetu jetë të gjatë, dhe i dërguari sallallahu alaihi wasallam na e sjell këtu si shembull një njeri që ka jetu kahmoti, ai ka jetu 500 vjet dhe ka jetu në Bregdet. Është ushqyer nga mishi i freskët i detit, ka patur fritet në Bregdet, nga të cilat është ushqi, dhe ka patur një burim, një
ujë të ëmbël të ftoftë të këndshëm, ka pi prej atij uji dhe vetëm Allahun e ka adhuru, pra nuk ka bën punë dunjaje as pak. Pra është ushqier dhe ka adhuru Allahun dhul xhelal. Pejgamberi sallallahu alaihi wasallam tha, ki njeri kur do del në ditën e gjykimit, Allahu dhul xhelal këtij njeriu do t'i thot, urdhëroti me mëshirën time hec për xhenet. Me laçet e mia merri në njeriu dhe çojnë në xhenet me mëshirën time. Njeriu disi do të nguron të shkon në xhenet duke pritur që Allahu dhul xhelal të thot para tjerëve se ky është njeriu i cili ka adhuru Allahun dhul xhelal 500 vjet dhe ky veç e ka merituar xhenetin. Andaj njeriu pak do të ndal, nuk do të don të shkon në xhenet duke pritur që Allahu dhul xhelal të thotë se ki e ka fituar me punët e veta, e ka merituar xhenetin me amelin e vet, me veprat, me ibadetin e vet, por Allahu dhul xhelal për me ja bë të qartë atij dhe neve, pejgamberi sallallahu alajhi wasallam prandaj ka pru këtë si shembull, Allahu dhul xhelal thotë me laçet e mia afronje peshojën e ditës së gjykimit, e cila do të jetë një peshojë shumë precize. Allahu dhul xhelal për atë peshojë thotë: "Wa nada'ul mawazin al-qista li yawmil qiyamati fala tudhlamu nafsun shay'a." Ne do ta kurdisim, do ta vendosim peshojën tonë për së drejti, që nuk do t'i bëhet dëm askujt dhe mbikëqyrës i asaj peshoje i veprave të njerëzive do të jetë vetë Allahu dhul xhelal. Pra nuk do të ketë kurfar hile, kurfar keq përdorimi. Askujt nuk do t'i hahet haku në atë peshojë të drejtë. Do thot me laçet e mia, afroni peshojën dhe peshoni amelin, veprën e këtij, ibadetin e këtij njeriu 500 vjeçar dhe me çka ta peshojnë? Me të pamurit, me shfrytëzimin e njënit sy. Pra njënin sy që e ka shfrytzuar gjatë 500 viteve dhe ibadetin që ka bën gjatë 500 viteve vinin në peshojë. Në njënën anë vendosni shfrytëzimin e njënit sy, në anën tjetër vendosni ibadetin e tij 500 vjeçar. Kur do ta vendosin ibadetin 500 vjeç edhe shfrytëzimin e njënit sy, pra njëni sy do të jetë më i rëndë që e ka shfrytzuar, do të jetë më i vlefshëm se sa 500 vjet ibadet të këtij njeriu. Atëherë ky kur do ta shef se ibadeti i këtij nuk vlej ka as sa shfrytëzimi i njënit sy, atëherë do të thotë: o Zot, po ku është mëshira yte? Do ta shef veten se nuk ka punë që ta kompenson synin tjetër. Po ku është të ndëgjuarit, po ku është të mendja, po ku është ushqimi, po ku janë të mirat, atëherë ki do të shef se mbetet borxhli ndaj Allahu dhul xhelal, edhe pse Allahun e ka adhuru 500 vjet, atëherë do të mbetet dhe do të thotë: o Zot, po ku është mëshira yte? Allahu dhul xhelal do të thotë: unë premtimin tim nuk e shkeli, kam thonë me mëshirën time ec për xhenet dhe me laçet e mia afronje njeriu në xhenet me mëshirën time. Pra nga kjo na dele qartë se njeriu nuk mund ta fiton xhenetin me veprat e veta, përpos se me mëshirën e Allahu dhul xhelal i cili ka premtuar. Pra vetë krijimi i xhenetit është nga mëshira e Allahut dhe afrimi në xhenet, hyrja në xhenet e besimtarëve është nga vetë mëshira e Allahut dhul xhelal. Andaj besimtari duhet të ketë parasysh se me ibadetin që bën e knaq Allahun dhul xhelal. Pra ibadetin, adhurimin e bën për hir të Allahut dhe atë duhet ta bëjmë me plot sinqeritet vetëm për hir të Allahut. Allahu do të jetë i kënaqur me ta dhe do t'i adhuron xhenetin. Dikush prej ulemave ka pru një shembull në këtë kontekst dhe ka thonë: xheneti në krahasim me punën tonë i ngjan sikur një njeri që ka ndërtuar një pallat shumë të bukur, shumë luksos. Dhe këtë pallat po don me ja dhuru një njeriut. Dhe pasi që bëhet pallati gati, siç them ne me çelësa në dorë, e fton njeriu që don me ja dhuru pallatin dhe i thot: "Ky pallat i kompletuar, i zbukuruar, i stolisur, është i gatshëm dhe un po du me ta dhuru ty." Njeriu befasohet dhe kënaqet. Thot: "Por me një kusht." Dhe ki frigohet kur i thot me një kusht, frigohet se çfarë do të jetë ai kusht, a thu vallë do ta plotson që ta fiton kët pallat të cilin ki po do me ja dhuru. Dhe pronari
ndërtuesi i pallatit i thot këtij, një kusht e kam që ty ta fitosh këtë pallat. E cili është ai kusht? Thot ti duhet ta paguash çelsin e hyrjes, çelsin kryesor duhet ta paguash vet. Atëherë ki kënaqet dhe është në gjendje që çelsin ta pagun. Pse? Përse ta pagun çelsin kur i jepet gjithë ky pallat? Dhe Allahu dhul Jalal në ajetet e më parshme që përmendëm, pse thot wa tilkumul jannatu allati urithumuha, ki është xheneti të cilin e keni fitu bima kuntum ta'malun, me punët që ju keni bë. Pra këtu mos të na vinë ndesh me bisedën që themi, tema është xheneti është mëshira e Allahut dhe në xhenet hyhet vetëm me mëshirën e Allahut. E pse Allahu dhul Jalal thot me punët që keni bë, me këtë është që Allahu dhul Jalal na ngre neve në nivel që ne bëjmë gara dhe të jemi na inkurajon që të kemi guxim, që të punojmë punë të mira, duke ditë se me punë të mira fitojmë vetëm kënaqësinë e Allahut dhe punët tona, besimi jon me punët tona që bëjmë e ka shembullin dhe vlerën sikur ai njeri që ndërtoi pallatin luksuz dhe dashti me ja dhuru dikuj, por i tha ti dush me ble vetëm çelsin me pagu. Ibadeti jon krejt që bëjmë ne, pra e ka vlerën sa kur çelsi, ndërsa pallati, pra xheneti është dhurat dhe falje nga vet Allahu dhul Jalal. Allahu inshallah na mundson që ne të bëjmë punë të mira, ta fitojmë mëshirën e Allahut dhe kënaqësinë e tij, e ai nga mirësia e tij dhe mëshira e tij inshallah na dhuron xhenetin. Nga ajo që tham na bëhet e qartë se krejt është në pyetje mëshira e Allahut dhul Jalal për xhenet. Tash themi diç lidhje me vetë përmbajtjen e xhenetit. Xheneti, vetë fjala xhenet na jep me kuptu se është një vend banim i shkëlqyeshëm. Është një vend banim që i dërguari sallallahu alaihi wasallam ka thonë, ndërtesat e xhenetit, pallatet e xhenetit, shtëpitë, banesat, villat e xhenetit janë të ndërtuara nga tulla të arit dhe të argjentit. Një tullë e arit, një e argjentit. E në vend të malterit do të jetë misku. Pra kështu do të jetë i ngritur, do të jetë të ngritura pallatet e xhenetit nga tulla të arit dhe të argjentit. Dhe malteri i tyre do të jetë misku. I dërguari sallallahu alaihi wasallam ka thënë, kur do të hyjë njeriu në xhenet do ta njohë banesën në xhenet më mirë se sa e ka njoftë banesën të cilën e ka ndërtuar ose e ka ble vetë dhe ka jetu vite të tëra në dunjë. Hyra në xhenet do të jetë faza ose grupe. Disa njerëz do të hyjnë në xhenet, siç ka thonë Allahu dhul Jalal, bigajri hisab, pa dhënë kurfar llogarie, thon ndryshe tranzit. Ata njerëz nuk do të qëndrojnë në ditën e gjykimit, nuk do ta përjetojnë atë ditë të vështirë që i dërguari sallallahu alaihi wasallam ka thënë, në ditën e gjykimit do të jetë ditë e vështirë, në ditën e mahsherit, saqë dikuj do t'i arrijnë gjersat deri në ashtin e këmbës, e dikuj deri në gjunjë, dikuj deri në shok, e dikuj deri në fytyrë, dikuj do të hutet në gjersat e tyre. Mvarësisht prej situatës, mvarësisht prej përgatitjes së vetvetes. E disa njerëz nuk do ta përjetojnë këtë vështirësi, ata do të hyjnë në xhenet direkt, bigajri hisab. Ka thonë sallallahu alaihi wasallam, nga umeti im do të hyjnë në xhenet 70.000 bigajri hisab. Duke mos harruar se i pari i cili do të hyjnë në xhenet është pejgamberi sallallahu alaihi wasallam. Ka thonë i dërguari sallallahu alaihi wasallam, do të afrohem te dera e xhenetit dhe do të trokasi, do të thotë Khazini i xhenetit, i kryesori i xhenetit do të thot kush është? Do të thot pejgamberi sallallahu alaihi wasallam, unë jam Muhamedi sallallahu alaihi wasallam, do thot merhaben, mirë se ke ardhur, jam i urdhëruar nga Allahu dhul Jalal që të mos ja çel derën e xhenetit tjetër kujt para teje. Pra ti ai të cilit i hapet dera e xhenetit së pari herë. E pastaj do të hyjnë pejgamberët me radhë, të gjithë pejgamberët do të hyjnë në xhenet. Mas pejgamberëve nga besimtarët tjerë, numër 1 që do të hyjnë në xhenet do të jetë Ebu Bekr as-Siddiku radiallahu anhu. Pos atyre që do të hyjnë bigajri hisab pa llogari, vjen grupa e dytë, të cilët do t'ju maten, do t'ju peshohen sevapet edhe gjunahet,
thonë ndryshe punët e mira, veprat e mira dhe ata të liga, por ato që do të kenë më shumë punë të mira dhe do t'ju randon peshoja dhe do t'ju epet fletoria në krahun e gjastë dhe më shumë do të kenë sevape se sa gjunahe, më shumë punë të mira se sa të liga. Allahu dhul Gjelal në Kur'an thot: fa emma men thekulet mawazinuhu fa huwa fi ishatin radiyah. Atyre që do t'ju randojnë peshoja me sevape, ato do t'jenë të kënaqur dhe në një jetë të kënaqur. Wa emma men khaffet mawazinuhu fa ummuhu hawiya. Atyre të cilëve do t'ju vinë sevapet shumë lehtë, ndërsa gjunahet shumë rënd, ato do ta kenë vendin, Zoti na ruaj, në xhehenem. Pra, kjo grupa e dytë janë të cilët do t'ju vinë më tepër peshoj, do t'ju peshojnë më tepër sevapet dhe do t'ju jepet fletoria në krahun e gjastë, edhe këto do të hinë në xhenet duke mos përjetu vështirësitë ose duke mos u sprovu me xhehenem, Zoti na ruaj të gjithëve. Pastaj do të ketë një grup të njerëzive të cilëve do t'ju vinë barabar gjunahet edhe sevapet. Thonë ndryshe do të kenë më pak gjunahe, shumë pak. Po Allahu dhul Gjelal nuk do t'i afron ato njerëz, nuk do t'i sprovon me xhehenem, atyre ju thejmë njerëz të Arafit, ehlu Araf, cilët janë ata? Ata të cilët për pak mëkate, nuk janë aq të pastër, të kulluar për të hyrë në xhenet, ato do të mbeten në një vend të caktuar, saqë nga sikleti, nga vështirësia, nga gajla, nga brenga që do të përjetojnë. Pse? Kur xhenetlit do të shkojnë në xhenet, xhehenemlit do të shkojnë në xhehenem, këto do të mbesin në mes dhe nga friga, nga sikleti, nga gajla, nga brenga që do të përjetojnë, do t'ju lahen që ato pak gjunahe të cilat ju kanë mbetur. Pastaj vin grupa tjetër të cilët do të hinë në xhenet, por do të sprovohen në xhehenem, nga se kanë patur shumë mëkate, shumë gjunahe dhe duhet të hinë në xhehenem. Zoti na ruaj që t'i lajnë mëkatet e tyre, saqë do të ketë prej tyre që do të bëhen të shkrëmuar, nuk do të dallohet si njeri, vetëm kështu në mënyrën fizike do të jetë njeri, por do të shkrihen, do të shkërmohen nga zjarri që do të digjen, e pastaj me imanin barës, ata që kanë ndru jetë me iman, ata që kanë pas iman me vete, por imanin e kanë njullosur me punë shumë të randa, shumë të ndaluara, me gjitha ato nëse kanë mujt me shpëtu imanin me vete, nëse kanë mujt me shpëtu imanin, se këtu është e friga. Friga është se njeriu që ngarkohet me punë të këqija, me të ndaluara, duke mos e ditë se çdo e ndaluar për besimtarin është në damin e tij, masi është ndalu, pasi Allahu dhul Gjelal dhe pejgamberi sallallahu alaihi wasallam e ka ndalu një punë, ajo është në dëmin ton. Nëse kemi bindje kështu, atëherë nuk bëjmë neve gjunah, nuk e bëjmë të ndaluar. Nëse kemi bindje se çdo punë e urdhëruar nga Allahu dhul Gjelal dhe nga i dërguari sallallahu alaihi wasallam është në dobin ton, atëherë asnjëherë nuk do ta linjim ato që Allahu na ka obligu. Pra, nëse kemi bindje se pasi Allahu më ka thënë bëne, unë nëse e bëj, fitoj unë. Për punën që Allahu dhul Gjelal më ka thënë mos e bën, mos u afro. Nëse kam bindje se është në dëmin tim, kur se kisha bon. Mirë, po njerëzit duke mos e pas të qartë dhe duke mos pas bindje në ato, atëherë nuk e bën ato që është e urdhëruar dhe e bën ato të cilën është e ndaluar për ta, atëherë ata njerëz meritojnë pra dënimin, por nëse e shpëtojnë imanin, kriza dhe friga, rreziku është që nga punët e ndaluara njeriu mund ta humbe edhe imanin, mund të vinë në fund që ta humb edhe besimin dhe Zoti na ruaj të jetë në xhehenem për gjithmonë. Pra xhehenemlit do të jenë di grupe. Ne i përmendëm në blic shkurtimisht i përmendëm grupet e xhenetlive, ndërsa grupet e xhehenemlive janë dy. Njëna është grupa e xhehenemlive të përkohshëm, pra ata të cilët kanë ndru jetë me iman. Ne kur themi të përkohshëm, ne nuk e dimë se ajo periudha kohore e xhehenemliut a është 100 vjet, a është 500 vjet, a është 1000 vjet, a është 1 milion vjet, vetëm një Zot e din. Prandaj nuk është lehtë me thonë xhehenem. Zoti na ruaj. Pra mund të jetë një periudhë shumë e gjatë, megjithatë nëse e ka shpëtu imanin, ajo është grupa e cila janë në xhehenem të përkohshëm dhe do dalin në xhenet inshallah. Ndërsa falni, grupa tjetër do të jenë xhehenemlit të përhershëm, ato janë
njerëzit të cilët nuk e kanë besu Allahun dhul xhelal, pra nuk e kanë pas imanin në botën në jetën e kësaj bote. Ata që të dalin, që të hinë në xhenet, atje për xhenetin pejgamberi sallallahu alaihi wasallam ka thonë: "Fihi ma la aynun ra'at wala udhunun sami'at wala khatara ala qalbi bashar." Në xhenet ka gjëra të cilat nuk na i ka pa syni, as që ka mundësi të shohim në dunjë gjëra të cilat janë të premtuara në xhenet. Andaj, të mirat e xhenetit me të mirat e dunjës, apo thon ndryshe, të mirat e dunjës me ato të xhenetit, ngjashmërinë e kanë vetëm në emën. Vetëm në emën, pra lumej të xhenetit, kopshtet të xhenetit, kultuket të xhenetit, ushqimet e xhenetit, bukuritë e xhenetit, me të dunjës vetëm në emën janë të ngjashëm, ndërsa në esencë janë shumë larg dhe nuk mund ta paramendosh. Sado që ta paramendosh të bukur xhenetin, duhet ta dish se ajo me milion herë është më e bukur se sa ne mund ta parafityrojmë. Andaj pejgamberi sallallahu alaihi wasallam ka thonë, në xhenet ka gjëra të bukura që syni nuk na i ka pa. Veshi nuk na i ka ndëgjuar dhe nuk ka gjasa të ndëgjohen në dunjë atë zëra të bukur të xhenetit. Nuk ka gjasa të shifen në dunjë atë gjëra të cilat ekzistojnë në xhenet, wa ma la khatara ala qalbi bashar, dhe të mira të cilat asgjë mund të vinë ndonjëherë ndër mend, të thosh xheneti mund të jetë kështu ose nuk mund ta paramendosh, nuk mund ta parafitërosh, pos asaj, pra e mira e xhenetit është se Allahu dhul xhelal thot khalidin fiha. Në xhenet besimtarët do të jenë të përhershëm. Ne mundohemi të bëjmë një jetë komode në këtë botë, sa kontribojmë, sa lodhemi, sakrifikojmë që të bëjmë një jetë deri diku komode, ndërsa për jetën e amshushme, për ato bukuritë të xhenetit shumë pak kontribojmë. Andaj njëherë kanë qenë dy shokë të ngushtë, dashamirë të njëri tjetrit, dhe njëri ka qenë pak më bëmirës, ka bë punë të mira më shumë. Një kohë të gjatë nuk e ka taku shokun e vet, vllaun e vet. Kur e ka pa, ai ka ndryshuar në fizionomi, pak është lodh, është raskapit, është plakur, dhe ky e pyet, tha: "Vllai dashur, pse ti kështu pas ke lodh, pas ke plakur?" Tha: "O vlla, mas dunjos." Tha: "Tu ngajt mas dunjos, jam lodh." Tha: "A e kape dunjon? A e gjete?" Tha: "Jo valla, edhe mos ka mujt me arrit ato që kam dash nga dunjoja." Atëherë i mençuri, shoku i vet, i tha: "O vllai dashur, më vjen shumë keq se je lodh, je raskapit, je plak mas dunjos edhe mos e ke gjet. Po ahiretit që s'ja ke lip adresën edhe mo, e çka? Si mendon ta fitosh ahiretin që nuk i e lodh?" Subhanallah, lodhesh mas dunjos edhe përsëri në fund nuk je i kënaqur. E sa jemi lodh për ahiret? Pra duhet të lodhemi për ahiret, duhet të punojmë për ahiret, për jetën e amshushme, për ato bukuritë të xhenetit që Allahu i ka premtuar, dhe ato të mirët të xhenetit që ne nuk mund t'i renditim, nuk mund t'i radhitim, po mjafton, mendoj, hadithi pejgamberit sallallahu alaihi wasallam që thot: "Çka syni s'ti ka pa, veshi s'ti ka ndëgju, as që të kanë rënë ndërmend ndonjëherë ato të mira." Dhe pejgamberi sallallahu alaihi wasallam ka thonë, në xhenetlive, la yubla thiyabuhum wala yafna shababuhum wala tubla thiyabuhum. As rinia atje nuk mbaron, pra gjithmonë të ri, dhe teshat e xhenetit asnjëherë nuk vjetrohen. Ndërsa teshat e xhenetit dhe stolitë e xhenetit i ka përmend Allahu dhul xhelal në Kur'an, thotë: "Yuhallawna fiha min asawira min dhahabin wa lu'lu'in wa libasuhum fiha harir." Ata do të zbukurohen me ari, me diamant në xhenet, nga se arin Allahu dhul xhelal meshkujve ja ka bërë të ndaluar në dunjë, e dim të gjithë, por atje do të stolisen me halka, me zinxhir të arit dhe të diamantit, ndërsa teshat e tyre do të jenë nga mëndafshi, nga i peku, i xhenetit. Pra kështu do të kenë një veshje, një stolisje të bukur në xhenet dhe të ri për gjithmonë, dhe teshat nuk do të vjetërohen. Sa që i dërguari sallallahu alaihi wasallam ka thonë, teshave të xhenetlive brenda 24 orëve do t'ju ndrohet pa ndërprer
një teshe do t'i ndrohen ngjyra deri në 70 ngjyra. Pra një tesh do t'i ndrohet ngjyra vetë asaj teshe deri në 70 ngjyra do t'i jepen një teshe të veshur nga teshat e banorëve të xhenetit. Sado që të flasim për këto mirësi që ne shumë pak kemi thonë, ato që mund të themi ne në krahasim me bukuritë e xhenetit janë aq sa ngre maje gjelpanës ujë nga oqeanet. Ajo që s'mund të them ne, që s'premton koha dhe që s'mund t'i dim, ajo është e gjithë uji i mbetur nga ajo që ka ngrit maje gjelpanës, pra uji i oqeaneve. Dhe për fund, Allahu Dhul Jalal thot, lehum fiha ma yashaun wa ladayna mazid. Ata në xhenet do të kenë çka t'ju don shpirti, ndërsa ne kemi premtuar diçka tepër. Cila është ajo? Kur Allahu Dhul Jalal do t'ju thot xhenetlive, banorëve të xhenetit, o banorë të xhenetit, a jeni të kënaqur? Do thonë, po pse jo o Zot që na ke shpëtuar nga xhehenemi? Pse jo o Zot që na ka afruar në xhenet? Pse jo o Zot që këtu të mirat janë të pafundshme, që këtu nuk ka smundje, nuk ka vdekje, nuk ka telashe, nuk ka brenga? Allahu Dhul Jalal do thot, ju ka mbet edhe një e mirë që se keni shiju. Do thonë, o Zot, pa a ka më të mirë për mbi këta të mira që kemi shiju? Allahu Dhul Jalal do thot, po, kruna, kurora e të mirave të gjithë këtyre që keni përjetu, është që ju ta shifni vetë Allahu Dhul Jalal. Kjo është pra waladayna mazid, kjo është ajo që i mbulon të gjitha ato të mira pra të pamurit e Allahu Dhul Jalal, ku Allahu Dhul Jalal thot për ata njerëzit të cilët do ta shohin xhenetin, pra fytyrat e tyre do të jenë të ndriçuara, fytyrat e tyre do të jenë të gëzuara dhe tepër të kënaqura me të pamurit e Allahu Dhul Jalal. Pra, të nderuar shikues, Allahu na mundsoft të kemi një iman të pastër, një iman të shëndosh dhe të na mundsohet të bëjmë punë të mira, vepra të mira, të largohemi nga të ndaluarat, që të jetë i kënaqur Allahu Dhul Jalal. Dhe ai kur do të jetë i kënaqur me ne, padyshim që ai nga mëshira e tij do të na e falë dhe do të na e dhuron xhenetin. Allahu inshallah të gjithëve në xhenet të na bashkon. Aqulu qawli hadha wastaghfirullaha li wa lakum wa akhiru da'wana anil hamdulillahi rabbil alamin. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.